Ideja e video ishte që do e nisja që në fillim, po duke qenë se nuk e di pse mami nga që sa po erdhi nga Tirana ul direkt vet aty dhe nuk po ikte. Unë mendova do e vazhdoja që kur të nisja make-upin t'ua tregoja që po egzageroja. Edhe pastaj do e bënim prankun, ajo neti këtu që në fillim nuk iku edhe e lan fare. Me nisa kështu domethën shumë rëmuj. Edhe në fillim nga që po bëjmë dhe punime në shtëpi, nga fillimi kishte shumë zhurmë, ca pjesë do i kap, ca pjesë do i heq, kur ajo fliste në fillim. Se sa po bëheshim gati ne që në fillim, tha... Mos u lyni, pse po lyni kaq shumë, mos u lyni kaq shumë. Që do e ishni? Në po po ma të rova që ka. A do t'jap në i gjo? O, po, një në A do t'jap në i gjo, pra dha? Ne po përsh, mu ka, mu ka që po ka kri. You can tell my friends I've started it a long time. Ku ti e dy shkujt? Qa ta që ku bërë?
ishe atë ikëm. E di. Aty e ke, të ka rikë aty. Amaj. Dhe danja. Jemi të dajnë mamat të pra. Se e nesër me sa duke do ika. Jo, i bjerë e qësë. Si? Këtë i lejë kur moj? Bardi o me dzez. Edhe me pantolona vesh ose bardi, ja është të si ti vesh ti i kam vesh me këto, maj, mami ti përqin këto. Pantolona po, po ju këto lartë. No, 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 i pish, dhe i gjo, po, shë se ti... E këmish. Ma i vish pantolona të barda që i te me këte. Do desha me vesh të zbën këto pantol, që më përqin këto, sa si është i vesh, ato. No, nuk shkën ma të lepë, edhe pantolona barda dhe tre që një shi. A huj është njerë që përqenë? Pa, është më fërë përqenë, se përshatë e fejstë. He, he, më mërë! O të shumë me foto me te liku që atë e zbëra? Kërë i neku po, po jo është që si e ke kombinu, nuk të allohet pari i neku, është që si e ke vejsh. Që zë allohet, ja, vëja? He, më i, më do? Nuk, që ajo të të gjërë bada që tu ke kje... He, pra, thash një bluz bada, ka më një bluz bada që kjo? Pritqi, një sekundë, se më duke dishtë edhe mirë bada të më bada. A shikë të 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 Shita, e bash edhe këtë, është me topa në zimrat bardë. Vetë zezi sa me shtetë bardë në dhe këtë zimrë. Mirë, po këto ati ma i lejku me këtë bardë, në ndroj veç pantohë. Jo, moj nuk shë një lejku ma ta, është kjo maj mabë se i lejku, është më qmene. Mërë, më gjojnë në të rëmë. Ajka, mirë. Ha, a mund të si përqenë, veç për atot në rojtë? Ta përqenë e këtë e t'i kërmore dhe përqenë përqenë. Ma marë, që s'di më vesh, s'ka marë në ta. Qa, e vleti mu, mu s'di më vesh? Ti ke vesh bluzën ti me njerë, u s'di më vesh. Ta buzë jenë, pëse t'jem do kam të shumë? Pa t'ke, që të ti do të bësh po, ka përqenë duke t'je leku, do të vishë shumë tome në autrale, që t'pjem t'je leku. Jo, është si ke vesh ti 100 gjyra, 100 lara lara. E që me të zesë njëra, jo ku shko fare. Nisha t'je leku, ku të farë të zesë. Jo, se dhe në make-up. Për atë është në gjatë, për të që me leku shko shko. Në make-up, në që ka? Shko në make-up. A? A shko në make-up, ne? Se pra ndaj bënam që make-up, me këtë, me kombinu. Po pra me ato, pra... Këtë shumë të gërë, mami të të vishë pare një të shumë, këtë o më gësë, një një të ndime të kam vesh këtë ljumë. U jam të vesh pantohë të shku zrateta që kisha, të më këto të srije. Vecë janë kejtë kam. Po pëse pyta? Nuk pyta, vete! Po një me veshë që shku që ishë. Ashtë e njësë nuk të ashme, e vete mora. Po një me veshë që shku që ishë, vetë për që për në rëpë. Po, se me, dhe një. Ala, veshë ti e të që ta... I do, një orë ato... A vjeshtë... I ka vrej, i ndrova të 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 Ma dhe të gjonë të së rrëpë. Pritë një sekundë. Që i vërë është mes? Aja, pritë një sekundë. Ta shi me këtë në gjonë shumë mirë, besoj. E me i dhe ku më thonë? Po. Që kafja, a, pritë, se më kebo shumë mullë. Kafja me i shilën shkonë. Uasë... A të qartë të marë? Pa. Vesh për të folim, bre? A dhe marë shti qantën të atë? Pa. Këtë kuqën se e që nëjnë? Këtë kuqën shënë allë.
Po e lash, unë e kam të bërë të shabit. Beba, ma sot nërë. Hajde, ma do dali, ma do dali. Spakon të tale. Pas më drohan. Shët lesh me? Të në jenë shpi, të bërë në trahor. Dole, ma, a më nuk jasë më shë. Ata që sa më në të të në shë të në shë. Ma mjerë, ma mjerë. Qa? Shkoni pak që make-upi. Tani kur e shof nuk gjallë aq keq me këtë shkoka, por unë kur s'kam bërë një make-up kështu. Shisi kam lë buzët. Kam bërë një super blush, like unë kur nuk bëj blush. E kam mush me roz konturin e fort. Edhe ajo nuk bëj kupton të e fare, vazhdojnë të thjesht, prit, të bje djeli. Vazhdojnë të gjukon të vetëm robat. Shikoni pak. Ja, këtu duke super make-upi, ajdi si pe pak. Nga Denisa e prisja reagimi unë, qa, ta nuk shkojmë fare, fare, dhe mësën, kjo ishte pa plan se Denisa mori vetë, dhe mësën një ra ajo pa plan, nuk e dje që do e bënd të këta. Jemi gjeji, ne mund dali me vërtet, ashtë që u bom gati, me që nuk ma shajti njeri make-upin. Shpresoj të këtë pëlqyer kjo prank, nëse po bëni një like edhe komentoni poshtë, qëfar video shtë tja do një të shikoni, bëni edhe subscribe në kanal, sepse kështu do njoftoni kur jetë videot e tjera dhe më ndihmoni shumë që postoj sa më shumë video dhe gjithashtu e shfala. Duket, e kam bërë super overlay që unë kur nuk e bëja dhe e kam bërë kështu si rrethore. Edhe gjithashtu bëni share te familjarët, miqë, kushërinë tuaj që t'i shohin dhe ato videot. Edhe kam edhe Amandën këtu që e ka bërë make-upin tamam, nuk e ka bërë keq. Edhe prandaj kishim gjithkohë këtë oso. Nuk kisha bërë kur blush në jetën time, oso. Bash dëshimi në videon tjetër. It is better me.